Në qastet e fundit u informuan se mbledhja u shty për një orë. Mirë po edhe kur disa nga antarët e Komisionit për punë të jashtme dhe diaspor erdhe në orën 10 në salën në 204 në Kuvend, i ftuari nuk ishte aty. Zëvendës Kryeministri Besnik Bislimi e antar tjerë televizijës vetëvendose në këtë komision u pritën për 15 minuta. Mirë po më kaq përfundoi edhe durimi i opozitës. Kjo nërvëzoi kryetarin e komisionit Arbresh Hyseini, që akuzoi ata që u larguan se erdhën vetëm për meditje, pasi si sa ajo, Bislimi e të tjerët po vinin brenda disa minutash. U pa edhe njëherë që ata janë gatshëm me nënshkru listat dhe me dalë prej sallës, përkohë që janë gatshëm me pritë edhe 2-3 minuta, 5 minuta derisa të bashkohet pjesa tjetër, për dallim prej rasteve të shumta kur ne i presim opozitën, sepse mendojmë që shumë e rëndësishme që në raportime të tilla të rëndësishme, të jenë pjesëmarrës të gjithë deputetët dhe të kenë mundësi të ndëgjojnë informacione që na vijnë prej anës së qeverisë. Ndërkaq deputetja e LDK-s Doarsa Kica Xhelili është e plot akuza për pushtetarët. Kemi për jetë parë, dhe të të aktarëve të pushtetit nuk është për jetë parë, ne mblidhemi në komisione dhe i presim kot. E përmenda me qëllim çështjen e komisionit e dhimor parlamentar, me që 3 ditë me radhë dhe kemi blidh nga 15 minuta në secilën mbledhje. Dhe nuk kanë ardhë, kanë qenë objektin e kuvendit, nuk kanë ardhë. Por këto dështime të shpeshta të komisioneve u falë edhe në kuvendin e Kosovës. Vendimarrja në kuvendin e Republikës Kosovës.